Procesi ndryshimeve kushtetuese në Republikën e Maqedonisë që kanë të bëjnë me veshjen e Prespas duhet të mbyllen me miratimin e tyre dhe nga Parlamenti grek, në të kundërtën e gjithë marrëveshjeve e Prespas dhe përpjekjeve të rritëshme bie në ujë. Profesori universitar Mesim Maksuti në një prononcim për Zhurnal thotë se nëse marrëveshja e Prespas nuk miratohet në Parlamentin grek, atëherë ndryshimet kushtetuese që pritet të hyjnë në fuqi së shpejtë në Republikën e Maqedonisë nuk të jenë të vlefshme. Nëse nuk ratifikohet marrëveshja e Prespas në Parlamentin grek, atëherë as ndryshimet e miratuara kushtetuese që pritet ndodhin shpejt në Kuvendin e Maqedonisë nuk të jenë në fuqi, nuk do të vlejnë më dhe çdo gjë do të kthehet si më parë. Ndaj mendimin se edhe Parlamenti grek do të arrijë votat e nevojshme dhe vullnetin politik për të votuar këtë marrëveshje, deklaroi Mersim Maksuti, profesor universitar. Por shton më tej profesor Maksuti, më vjen fakti se në debatin publik të organizuar nga qeveria e Maqedonisë me ekspert asnjë nuk ishte nga fusha e drejtës kushtetuese, ndërsa disa prej tyre ashtë që ishin jurist, e kam fjallën në radhë të parë nga radhët e eksperteve shqiptar. Nga nga tjetër, historiani Arben Lala thekson se edhe nëse marrëveshja nuk në shkuen nga Greqia, Maqedonia do të vazhdoj të njëhet si Fyrom. Historisht në OKB Maqedonia njëhet si Fyrom, pra nuk ka emër tjetër sot për sot. Edhe nëse marrëveshja nuk në shkuen nga Greqia, Maqedonia do të vazhdoj të njëhet si Fyrom në OKB. Te lashe, Maqedonia do të ketë ekonomi dhe politik të brendshme të brisht, po jo ndonjë ndarje apo shkatërrim. Pra do të vazhdoj kështu siç është që prej viteve 1990, deklaroi për Zhurnal Arben Lala.